Kushtaj më stisja? Qaj? Bob, ku je? Jo hot center. Te jo hot center jam unë, Bob. A i ki dyrbit me veti? Po, i kom. A që këshirem? A po mëse? Po, po të qo? Targjen dorë, në Gjilan. Kompleksi banesur 2, jo hot center. Filloj shitja, jo hot center. Studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Teleshikues të nderuar, më mbrëmë është ky edicioni qendror i lajmeve këtu në televizionin Preshevan. Vazhdim ju njohim me zhvillimet më kryesore nga vendi. Edicionin e lajmeve po fillojmë me ngjarjet dhe zhvillimet kryesore të ditës. Me ftesë të ambasadës së Republikës së Shqipërisë, ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, dhe në për disa ministrit e tjera të nivelit të lartë qeveritar, kryetarja komunës Preshevë, zonja Ardita Sinani, po realizon një sër takimesh gjatë ditës së sotme atje. Me ftesë të ambasadës së Shqipërisë në Beograd, kryetarja komunës Preshevë, zonja Ardita Sinani, ka pasur takim me ambasadorin dhe bashkëpunëtorët e tij në këtë ambasadë. Në kuadër të këtij takimi janë shqelluar tema që kanë të bëjnë me situatën aktuale në komunën e Preshevës, gjithsesi në luginë të Preshevës. Ndërsa, kryetarja Sinani, po ashtu gjatë ditës së sotme, ka realizuar dhe një sër takimesh të nivelit të lartë qeveritare që janë në interes të qytetarëve të komunës së Preshevës. Takimi i radhës ka qenë me përfaqësuesit e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Në kuadër të këtij takimi, janë shqelluar tema që kanë të bëjnë me sallën e edukatës fizike në shkollën fillore Profesor Ibrahim Kelmendi në Preshevë rreth rekonstruimit të saj. Takimi i radhës i të parës e komunës, zonjës Sinani, po ashtu gjatë ditës së sotme, ka pasuar në zyrën për investime publike në kuadër të qeverisë që janë shqelluar temat rreth rekonstruimit të objektit të shkollës fillore Profesor Ibrahim Kelmendi në Preshev, renovimit të objektit të shkollës fillore Vuk Karagjic në stacionin Hekurudhor, si dhe rekonstruimi i objektit të gjimnazit Skënderbeu në Preshev. Ndërsa, për nder të ditës shtetërore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 4 Korrikut, kryetarja e komunës së Preshevës, zonja Ardita Sinani, shoqëruar nga kryetari i Partisë për Veprim Demokratik, zoti Riza Alimi, me ftesë të ambasadës amerikane në Beograd, po marrin pjesë sot në manifestimin organizuar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd. Ftesa për pjesëmarrje në këtë datë shtetërore në këtë ambasadë është e kahmosshme me vetë faktin se bashkëpunimi në mes dy palëve është ndër vite i rregullt. Kalojmë në informacione të tjera. Sportistët nga Preshevë u kthyen me çmime më të mira nga Olimpiada e Austrisë. Ata janë pritur nga kryetarja e komunës së Preshevës, Ardita Sinani, e cila është shprehur mjaft e kënaqur me sukseset dhe me përfaqësimin e denjtë të komunës së Preshevës, pikërisht nga fëmijët, si dhe inkurajoi ata që të jenë sa më të angazhuar në disiplina të ndryshme sportive. Gjithashtu, ju premtoj që ashtu si që kemi mbështetjen e komunës së Preshevës për këtë olimpiadë, të njëjtën përkraje do ta kenë edhe për ngjarje të ngjashme në të ardhmen. Në atletin, 400 metra vrapim, Veli Ibrahimi vendi parë, ku e ka thyer edhe rekordin e olimpiadës me rezultat 59 sekonda. Në në rezultati ma i mirë që ka qenë njërë në këtë olimpiadë. Pas këtij momenti, sekretari i Organizatës për Kulturë Fizike, Besim Nasufi, kryetari Sinani, i ka ndarë edhe një dhuratë, e dërguar nga bashkombasi hynë Avni Afuzi në shenjë respekti për mbështetjen e sportistëve nga Preshevë. Unë në emën tim, edhe në emën e kolegut, edhe në emën gjithë personal, më duhet t'ja dhëroj kryetarës në cilët special, zotri Afuzi ka dhëruar kryetarës për kryetarën tonë që në ka bo, edhe ato ka gjithë numërin 10, mundësish për notën maksimale që në ka përkra kryetarja, me numërin 10, dhe më dhe nota maksimale është numërin 10. Kryetare, në pjesëmarrja e fëmijëve tanë u bë në bashkëpunim me komunën e Preshevës dhe OKF-s, po ashtu sponsorisht e zoti Avni Afuzi me plarën nga Preshevë.
ka zullnderi ambasadës së Shqipërisë në Hungari. Ndërsa fëmijët ishin të shoqëruar nga sekretari i OKF-s Besim Nasufi, se dashimtari i edukatës fizike pranë shkollës fillore profesor Ibrahim Kelmendi në Preshev Durgut Hasani, cilët ishin gjatë tërkohës udhëheqës të delegacionit pjesëmarrës nga Komuna Preshevës në këtë olimpiadë. Edhe kemi arritur sukseset, edhe ato që nuk kemi bërë në vend se do të arritme të sukseset. Po ashtu organizatori i konzullit nderi i ambasadës Kosovës i Imel Adrosi, keni përshëndetje special për përkrajën tuaj në këtë olimpiadë të fëmijëve. Shpresojmë se në të ardhmen me këta nxënës ose nxënës tjerë që do të vijnë, do të përfaqësojnë edhe më dinjësisht Preshevën. Ndërkaq kryetaria Sinani u shpreh mjaft e kënaqur me sukseset dhe me përfaqësimin e denjt komunës Preshevës, pikërisht nga fëmijët, se dhe inkurajoi ata që të jenë sa më të angazhuar në disiplina të ndryshme sportive. Gjithashtu u premtoi që siç e kishin mbështetjen e komunës Preshevës për këtë olimpiad, të njëjtën përkraje do ta kenë edhe për ngjarje të ngjajshme të ardhmen. Sot pas pandirin të kem në mysafir, në nëzënësit përfajsus të luginës së Preshevës që mora pjesë në olimpiadën në melk të Austris për olimpiadën 2017, të përfajsuar nga sekretari organizatës për kulturë fizike Zotri Besim Nasufi dhe profesori edukatës fizike Zotri Durgut Hasani. Unë një falënderim të posaçëm kam për konsullin e Kosovës Zotri Merla Drovcin, organizatorin olimpiadës Melk 2017 Uk Halilaj, kryetarin e qytetit Melk Zotri Tomas Vidri dhe konsullderi Zotri Avni Hafuzi. Kontributi këtyre personave i dhëm për nxënësit të luginës së Preshevës, kryesisht të qytetit komunës së Preshevës dhe për krahje e pa rezerv, me të vërtet vlen shumë të respektohet. Ne jemi shumë mirënjohës, i falenderojmë te i mase, urojmë që këto aktivitete të përcillen edhe viteve të ardhshme. Ja dhe çmimet e arritura në olimpiadën Austrisë. Komuna Preshevës fitoi vendin e parë në voleybol. Veli Ibrahimi vendi i parë në atletik 400 metra. Veli Ibrahimi vendi i tretë në not 50 metra. Veli Ibrahimi vendi i tretë në atletik të lehtë 3 disiplina. Shkurtja Sadiku vendi i dytë atletik 400 metra. Po ashtu Shkurtja ka arrit vendin e dytë në atletik të lehtë 3 disiplina dhe një çmim tjetër për Shkurtën është edhe vendi i dytë në voleybol me ekipin e Rosenheim. Blinda Hasani vendi i tretë në atletik të lehtë 3 disiplina dhe Trashëgim Bilalli vendi i parë në futboll me ekipin e Diasporës. Edicionin e lajmeve vazhdojmë me bllokun e informacioneve nga rajoni. Nën kryetarja Parlamentit Evropian dhe raportuesja për Kosovën Ulrik Lunacek thot se prioriteti fazës së re të dialogut në mes të Beogradit dhe Prishtinës duhet të jetë zbatimi marrëveshjeve të arritura me qëllim të normalizimit të plot të marrëdhënieve. Ne ende duhet të presim për të parë se çfarë do të jenë rezultatet e dialogut të përtrirë. Prioritet duhet të jetë zbatimi i plot, pasi të dyja palët tashmë janë pajtuar për marrëveshjen të tilla si energjia dhe liria e lëvizjes. Secila palë duhet të punojë vetë në zbatimin e këtyre marrëveshjeve dhe jo të presë palën tjetër. Bashkia Evropiane duhet të vazhdojë të këmbgul në zbatimin e marrëveshjeve për të arritur normalizimin e plot të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ka thënë Lunacek me rastin e takimit të fundit të presidentit të Serbisë dhe Kosovës në Bruksel dhe njoftimin për fillimin e një faze të re në dialogun e lehtësuar nga Bashkia Evropiane. Zëvendësëndimësi i sekretarit të shtetit Hei Brain Yi deklaroi se vendi i tij nuk kundërshton që Rusia të ndihmojë në krizat humanitare dhe situatat e jashtëzakonshme, por dyshon ndaj qendrës humanitare ruse-serbe në aeroportin e Nishit. Nuk më është e njohur që punëtorve humanitar në vende tjera u nevojitet imuniteti diplomatik për shkak të të gjithë kësaj. Konsiderojmë se Rusia ka synime tjera në këtë qendër, ka thënë Yi në një intervistë për javorën serbe Nin. Ai ka shtuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të kësaj konsiderojnë se Rusia me këtë qendër ka disa synime tjera. Kryetari i Komisionit Parlamentar për Çështje Evropiane, deputeti Artan Grubi, ka kërkuar sot nga ambasadori i Italisë në Shkup Carlo Romeo mbështetjen italiane për heqjen e kurzimit të rekomandimit për hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Deputeti Grupi dhe ambasadori Romeo gjatë këtij takimi në kuvendin e Maqedonisë këmbyen opinione rreth zhvillimeve politike në vend, procesin e miratimit të reformave sistemore, barazin gjyqësore, si dhe integrimin e Maqedonisë në NATO dhe Bashkinë Evropiane. Të shohim se çfarë moti kanë parashikuar sinoptikët për ditën e nesërme në vendin tonë.
Të nderuar teleshikues, ishin këto gjitha informacione që kemi përgatitur për këtë edicion lajmesh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, takohemi sërish në orën 22. Deri atëherë, mirëmbrëmje.